Përshëndetje të nderuar miq të Radio Televizionit 21, uroj që këtë javë ta keni filluar siç është më së miri, me energji sa më pozitive që është e mundur dhe gjithmonë duke kujtuar gjërat me vlerë të cilat mund t'ju kenë ndodhur ose që prisni t'ju ndodhin, sepse kur flasim për gjëra të rëndësishme, disi dita por edhe java na bëhet më e bukur. Ne sot në këtë takim të pasdites do t'i kushtojmë vëmendje një ikone të artit në Kosovë, i njohur jashtëzakonisht për shfaqjet e tij teatrale, por në të njëjtën kohë edhe për personazhet jashtëzakonisht të veçantë që ka luajtur nëpër filma të ndryshëm. Do të flasim për aktorin e madh Israf Begolli, i cili të premten është kujtuar në një mënyrë shumë të veçantë nga Teatri Kombëtar i Kosovës, por edhe nga meq e dashamir të artit të tij. Ne sot për Israf Begollin do të realizojmë një bisedë me drejtorin e Teatrit Kombëtar të Kosovës, zotrin Kushtrim Sheremeti. Por fillimisht, po sjellim një pjesë të atmosferës e cila ka mbizotruar të premten brëma në pjesën ku tashmë është duke u shfrytzuar nga Teatri Kombëtar i Kosovës dhe më pas do të kthehemi që bisedën ta vazhdojmë me Kushtrim. Mbaj men, shumë mirë një tregim që ma ka tregu edhe Agja Israf, ka qenë e ka përfundu Macbethin në skenën e Teatrit Kombëtar, edhe i ka orë lajmi që i ka linë djallë. Edhe është gëzu shumë, edhe i ka thonë gjithë kolegve në gjithë unë naltë se në ka linë djallë, dhe të ta jeki garderobën edhe në gjithë në naltë edhe pim ka një. Po në ndërkohë ka marrë telefon spitalin dhe ka marrë vërë që i ka linë vajzë. Edhe është gëzu 5 herë më shumë edhe ka vendosë me kallë për atmosferës teatrin për e gëzimit që i ka njënd Alba. Shtu që mos me zgjatë shumë, në këtë moment për kujtimi për Agjën Israf, kësha pas që me këtu Albën, me najton 2-3 fjallë në emën të familjes. Edit, dritorit të artrit, komptar që më dha të fjallën, jam mëse emocionume, edhe për pas që t'ju falenderohem sincerisht, nga ana e familjes tonë për këtë event apo ngjarje që të kujtohet Israfi, baba në këtë rast. I falenderohem gjithve, së pari gjitha komunitetit artistik dhe pastaj kolegve, miqve, familjarve, dashamirve, gjithashtu edhe institucioneve përkatëse të cilët kanë marrë iniciativën dhe kanë realizu këtë për kujtim cilin po gjindemi të gjithë së bashku dhe të gjithë ju të pranishmit, faleminderit shumë që erdhët dhe po e ndajmë këtë kujtim për te. Me fol për Israf Begollin, legendën e teatrit kombëtar, duhen orë, jo orë, po ditë, po më duket. Na gjenerata jonë, gjenerata e pare shkollume, kemi pas fatin me lutë në shumë shfaqe me Israfin, me Pacishonimin, Melin, Lezën, Gjevatin, e gjithë tjetë. Po, unë kisha dasht, me këtë rast, jo me folë për rolet, se po besoj që janë këtu plot regjisorë që kanë me folë për kreativitetin e Israfit, kisha folë për prapaskenat, që ka ndodhë në prapasken me Israfin. Unë për 40 vite, sa kam qenë në teatër, nuk kam hetua, s'kam pa një aktor ma disiplinum se Israfi. Vinte i pari në teatër, e kontrolonte garderoben, a i kanë ardhë robat e personajit, e thristi garderoberin, a i ka gjitha kostumet, a i ka qërapet, pantolonat. Pas ta i hynte në skenë, e kontrolonte skenën. Gjitha anët e skenës ka ka pas me jetë. Zakonisht në atë kohë, në shfaqet që luan të Israfi, skenografin e punon të Nuridin Loxha. Mirë po, Nuridini ka pas manimi i bodër skenografi të mëdhaja, mashtore. Edhe, po e kujtojnë shfaqin Hamleti,
scenografia ishte shumë e madhe. I strefi me që lunte e mbretin fantazm, duhet të ngjite i shkallëve deri në katin e tretë. Po me që ishte pak vezvese, mos them trigacak, e luste Nuredinin i thoshte të lutëm i pështjel ato shkallë me një kadifea po në material tjetër, se e kam friken se rëzohëm. Edhe po, gjithher e luste, thoshte, hypti i parit, qa, po mundesh me unë gjithë dherin alë. Kështu që mandej, përtet a ishte i madhështore, rolet e ti ishin madhështore, mund të kujtoj edhe Macbethin, kër ishim në festivalin që mbahin në Dubrovnik, me që gjuha jonë është shumë e bukur, unë aty kam paqë shumë anglez që ju kanë afru i strepit edhe i kanë thonë, po ti je një Macbeth i veçantë, kemi pa shumë Macbetha në Angli, po ti je i veçantë. Bile më kujtohet shumë, shumë mirë, më kujtohet kur dole mu përshëndet i strefi, i meli, na tri aktoret ma të reja. Edhe u afrum të publiku, publiku na përqafon të, nuk e di, ishin gjithë gati turista. Me i strefi në kam punu edhe shfaqe tjera, në Golgotën, e këti kërlejës, edhe Golgota ishte një skenografie madhe, ishte një kryqi madhe. Unë e luaja gruan e strefit, edhe mbrapa skenë duhet të ngjiteshim prap me shkallë në katin e dytë. Me që unë e isha marrë edhe ma e dopt, a im thështi, hytë tje para dhe ma mbaj dore, ku me të majtë unë e ty me 50 kila i strefit jeta isha. Edhe ma ndi që ndronim deri sa kryhe i pamja, nuk lëvishim, dhe më thonë, në katin e tretë. O sa kujtim e kam, po si duket ka plët njerës e kolegët e mija që kanë me përkujtu me mashti të madhe një strefë Begolli. Fa ndirë. E ma e mendë dhunë si fmi, azi një strefë në bifet të atrit, me një gotë rakis, me një dy kokra të kafës, brenda gotës, me marga një gotë, me përkujtu, edhe azi një strefë këtë që je prej nesh gëzuhet. Besoj që është një prej mënyrave më të veçanta për të kujtuar një njeri kaq të madh, një artist kaq të madh dhe jashtëzakonisht të veçantë të artit në Kosovë. Këtë mënyrë të kujtimit, të organizimit të krejt këtij eventi, më së miri mund të na sqaroj drejtori i Teatrit Kombëtar të Kosovës, zotri Kushtrim Sheremeti, të cilin e kemi në një lidhje të drejtë për drejtë, e që prej asaj që tha Kushtrimi, i strefi nuk është i vetmi që do të kujtohet në këtë format, pra në një mënyrë më pak të themi zyrtare dhe me më shumë emocione e dashuri duke kujtuar në këtë mënyrë më së miri punën dhe artin e tyre. Kam të drejtë apo jo, Kushtrim? Absolutisht, mas pari falimderit shumë për ftesën edhe për përcjellën e nxarjeve dhe eventeve të Teatrit Kombëtar të Kosovës për janës emisionit juaj dhe televizionit juaj përgjithësi. Të lutem. Natyrisht, artistët e teatrit janë të veçantë edhe prandaj edhe mënyra e përkujtimit të tyre duhet në domos të jetë të veçantë, sidomos për Axhin Istreth, për aktorin i jashtëzakonshëm Istreth Begollin, i për cilin teatri, premiera, nuk ka qenë vetëm profesion edhe detyrim, por ka qenë mbi gjitha edhe fest, edhe prandaj në kemi vendosë në këtë mënyrë ta përkujtojmë në 10 vjetorin e lindjes të tij edhe në 20 vjetorin e vdekjes. Jo gjithçka fillon nga ne, edhe ne duhet t'ja bëjmë dije këta edhe vetes, po edhe gjeneratave që do të vinë pas nesh, edhe ne jemi me fat, Teatri Kombëtar i Kosovës është me shumë fat që po themi etrit themelius të Teatrit Kombëtar të Kosovës kanë qenë artistë jashtëzakonshëm. Edhe jo rastësisht edhe sot Teatri Kombëtar i Kosovës është jo vetëm institucioni më i rëndësishëm kulturor në Kosovë, po është një prej institucioneve jashtëzakonisht kredibile edhe të respektueshme teatrore, së paku në rajon, po edhe më zgjat.
Drejtor, artistë të mëdhenj, si që ishte Istrev Begolli, janë gjithmonë inspirim dhe frymëzim për gjeneratat e reja, me tekste veçantë për ata të cilët ndjekin shembullin e tyre dhe gëzojnë të njëjtin profesion që kanë pasur. Njësoj si që keni edhe ju, sepse përveç drejtorit Teatrit Kombëtar të Kosovës, ju njëjtën kohë jeni edhe aktor, jeni artist që e keni dëshmuar tashmë veten. Përmendët dy momente shumë interesante të cilat të kujtohen nga ajo që flitet për Istrev Begollin, çështjen e gotës së Rakisë dhe momentin kur ai kishte lindjen e vajzës së tij Albës. Ke ndonjë moment tjetër të cilin e kujtane që ndoshta ndërlidhet në ato momentet kur ju jeni para një shfaqje ose një pune të madhe për të bërë në teatr? Unë kam personalisht përpos momenteve ku kam pas ndjerë me Najt, me bisedu me Znistre, i kam dy momente që i kujtoj shumë shpesh e që ndërlidhen njëra me tjetër. Është momenti i parë kur kam pas Istrev Begollin. Kemi qenë duke marrë mësim në ish fakultetin teknik në vitin 98, edhe aty afër ka pas Azaj Strep Shvinë dhe një burë zotni me mjekrët barë, me fjollët barë, dhe ka pas një jakne të zezë, një farë pantola të kadifes, somotit, një farë qizme, edhe një esit nga dalët, edhe bashkë me kolegët e mi që kemi qenë klasë me Vedatin, Ernestin, Aserin, Naimin, kur e pam herën e parë, edhe pasaj e shimnim gati qdo dit, veç ndalëshim, e shikonim nga largë, edhe teri sa na përëndojke, u largojke nga shëtia ti e zakonshme që ka pas në atë rrugë, ishim të manitun, dhe për mu ka qenë një model shumë i mirë, si fmi, kur kom qenë atë kohë 18-qarë si student, që nëse në herë do të plakëm të jetë një shambull i Azaj Strep. Ndërsa herën tjetër për herë parë, kërë kom taku, para Teatrit Kombëtar, kemi pas një shfaqje në teatrin Dodona, nështë ta kemi qenë në vitin e dytë në Sëzgaboj, edhe erdhë Azaj Strep në bife dhe na pa në leve aty, dhe na tha, qënë djemë, qënë, shkoni, prekeni skenën, prekeni skenografinë, merë një energjin për i skenografisë dhe për skenës para se me këllu shfaqje, për kërështë ato që e spjegojë dhe Zoja Safete Rugova, aktore e prezentimin e saj edhe në kujtimin e saj që e patë për aktori Istrev Begolli. E ka pas një urtë të jarëzë zakonshme, edhe unë po thëmë, ka pas fatin e madhë me njoftë edhe përsa afrëmi, edhe momenti fundit që nuk e harroj kur, ka qenë dita kërë ka pas shfaqin diplomës në Teatrin Kombëtar të Kosovës, që ka qenë edhe shfaqin ime parë, edhe nuk e harroj kur atë burë zëtni kur arë me më uru, edhe me më përqafën të dy faqët, edhe njëra afërsisë të ti, ndoj një fëmije të ri, si që kom qenë, ose një djari të ri, 21 vjeqar, pak para se mi bo 22 vjetë, gjitha jalamet aktori, me të afru, me të uru, edhe me t'jepë kshilat e ti, ka qenë njërë zakonshme, por kjo është vetëm saj përket anësime personali, ndërsa kujtimi për të i Teatrit Kombëtar të Kosovës është i përhershëm, përshka kësaj karjerën e ti ka vendosë me e zhvillu edhe me e bu ekskluzivisht në këto që sot e kemi Teatrin Kombëtar Kosovës, atër që ka qenë Teatri Popullor. Edhe ne, Teatri Kombëtar Kosovës është shumë i njëntun, edhe ndihet shumë i nderum, që në gjirën e saj ka pas aktor të kalibrit të Istrev Begollit, i cili jo vetë në Kosovë, por ka dhe shumë diskutime, ka shumë edhe intervista, ku thua që ka qenë një pej aktore më të mëdhej të teatrit në rajon. Ndër të tjera, është një intervist edhe e aktorit Rade Shërbegja, i cili ka bo një karierë të madhë në Hollywood, edhe kur fletë për skenën teatrore të asaj që është sujtur në atë kohë i Shurosavi, e përmend Istrev Begollin dhe thot që ka qenë absolutisht aktori më i madhë që e ka pas skena teatrore e asërku. Dhe këtu duat të mbes, janë më shumë se 150 role të cilat a i ka sillur në skenën e Teatrit Kombëtar të Kosovës dhe në skenat e teatrove të mëdha që kemi në rajon dhe pse jo edhe në Evropë. Zonja Safete Rugova përmendi këtë precizitetin e ti, këtë dashurin e ti të madhe për skenën që e thate dhe ju këtë shembulin konkret që lidhet me vetë juve.
ndryshe ai Strev Begolli prej asaj që kam lexuar, njihet si aktori tragjedive të mëdha, pra i temave të mëdha të cilat janë trajtuar në shfaqje të ndryshme e që kanë pasur një sukses të jashtëzakonshëm. Prej gjitha këtyre shfaqjeve, duke filluar të themi nga Macbethi e deri tek shfaqjet të cilat lidhen me shkrimet të letërsisë shqipe, siç është generali ushtrisë së vdekur Ismail Kadares, ku ai luante rolin e Priftit, nëse nuk gaboj, janë jashtëzakonisht të rëndësishme, por si mbas jush, cila është pika më kulmore e karierës së ti në kret këtë bagaj kaq të pasur që ai ka me shfaqje të ndryshme e tema të mëdha që janë trajtuar në kuadër të tyre? Azaj Stref ka pas shumë role, si që përmend edhe ju, edhe shumicën për tyri ka pas në teatrin tonë, në sjenë teatrin kombëtar të Kosovës. Pikë kulmore për të jënë gjitha këtu shfaqje që i përmendët, është vërtet, ka qenë një pej tragedianëve më të mëdhaj që kanë ekzistu në teatrin së paku rajonal. Edhe nuk mund të veçohet vetëm një pikë kulmore, por që shumë role për cilat për fat mirë edhe kolegët e vjetër të cilë kam pas fatin me qenë në skenë me Azeni Stref, i përmendin gjitha të çmime, por që edhe ai preciziteti që flitet e përfitet për të. Fatkesisht, ashtu si që ka qenë tragedian shumë i madhë, ashtu edhe ka pas fatin për fundim, në mënyrë tragjike, nuk kam mri me mbjetu problemi që pësorë që ju kam përdu. Që është pak ironike të besosh. Një alergji në penicilin, nëse nuk gaboj, ishte ajo që kishtë shkaktuar komën e gjitha të pasojat më vonë, apo jo? Edhe për ma e keqë është një mungese anti-alergjikut në ambulancën e qyterit Prishtinë, aty ku e ka marë atë penicilin. Kështu që kjo është pjesa tragjike, edhe po të ke fundit, kjo ka qenë fati i Strebegollit, edhe patkesisht në momentit saktume do t'jetë fati gjithë neve që jetojmë në vendin më pak zhvilluar. Përveç teatrit, ai ka pasur edhe një rol jashtëzakonisht të madh edhe në film. Janë filma të njohur të periudhës kur ai ka punuar, ka dhënë kontributin e tij, të cilët realisht janë emra të njohur për ne edhe në ditët e sotme. Për shembull, E tërë jeta për një ditë, kur Pranvera Bonohet, Ira Elisi, shumë rolet të tjera të cilat i janë besuar e që i kaluajtur për mrekulli edhe në film. Ku mendoni se ishte më i mirë, si mbas jush gjithmonë? Në teatr, apo në film? Apo ka si një gërshëtimi i bukur në të dyat? A i ka qenë për të dyat, normalisht, por që a i është një rahat edhe ka bo punën me atë madhështin e ti mas mirë në teatr. Ka. Edhe ka qenë tipik aktor që e ka adhuru, e ka dash të atë. Prandaj thash nuk e ka pas vetëm profesion, por e ka pas edhe fest, e ka pas edhe pasion, edhe e ka pas dashuri vitës gjitha. Edhe i tillë dhe konsiderohet që të jetë aktori nështë më i madh i shqiptar i gjitha kohërave sa i përket teatrit, të paktën tragjedian i absolutisht më i madh. Në të themi këtë ceremonin për kujtimore të 90 vjetorit të lindjes së tij dhe të 20 vjetorit të vdekjes, u përmend një tjetër gjë shumë e rëndësishme që Strev Begolli nuk do të përkujtohet thjesht me këtë ngjarje të së premtës, por do të ketë edhe një mori ngjarjesh të tjera, do të jetë edhe teatri qytetit të Pesë që mban emrin e tij me shumë krenari që po ashtu do të ketë ngjarje që do ta përkujtojnë, por e veçanta krejt kësaj është që në bashkëpunim me Qendrën Kinematografike të Kosovës, me Ministrinë e Kulturës, me Teatrin e Pejës, ju do sjellni edhe një monografi që është diçka shumë e veçantë, po besoj njëra prej mënyrave që në një farë mënyre e përjetëson figurën e Strev Begollit. Po, është vërtet, edhe ne realisht bashkë me Teatrin e Qytetit të Pejës edhe me Qendrën Kinematografike të Kosovës, gjithmonë me mbështetje të Ministrisë së Kulturës, i kemi bërë një sër aktivitete që do t'i organizojmë në shënim të Strev Begollit këtë vit. Kjo ishte momenti parë që ne e përkujtum në para dy ditësh. Në ndërkohë, bashkë me Teatrin e Qytetit të Pejës, Strev Begolli edhe me Qendrën Kinematografike të Kosovës kemi marrë një iniciativë edhe i kemi bërë propozim Kuvendi Komunal të Pejës dhe Kryetarit të Komunës të Pejës që Strev Begolli të shpallë qytetarë në deli
IPS, vendinjës së tij. Në anën tjetër, do të kemi edhe shfaqje të filmave, eventualisht të shfaqjeve të arkivuara të Istrëve Gollit. Po tentojmë të paktën ta kemi një shfaqje edhe një film të transmetuar për publikun. Dhe në fund, po shpresojmë dhe po besojmë që do ta përmbyllim me botimin një monografie. Jemi në pritje të procedurave edhe të mbështetjes direkte nga Ministria e Kulturës për këtë monografi. Për shkak se besojmë fuqishëm që historia teatrit tonë, historia artistëve tonë është shumë e rëndësishme që të mbetet edhe shkruar, edhe për gjeneratat që do të vinë pas, edhe që ta dimë të gjithë që kemi një pedigri të jashtëzakonshme teatrore. Edhe po shpresojmë që deri në fund të vitit ta përmbyllim ciklin edhe të botimit të monografisë, por që do të jeni të informuar në kohë për çdo aktivitet. Por mbi të gjitha, edhe për Istrëve Gollin këtë vit, nuk do të thotë që nuk do të kemi aktivitete për artistë të mëdhenj të skenës teatrore të Kosovës, jo vetëm post-mortem, por edhe për ta që i kemi gjallë. E thashtë edhe më herët, e kemi është obligimi juni që t'i kujtojmë, t'i nderojmë, edhe t'i shënojmë datat e rëndësishme, kujtimet e mëdha që i kemi për artistë mëdha të teatrit në Kosovë. Kushtrim, mund të falenderoj shumë për kohën që keni ndarë sot për ne. Uroj dhe shpresoj që gjitha këto plane të cilat i keni menduar, kushtuar figurës së aktorit tonë të madh Istrëve Gollit të realizohen, dhe pse jo, në fund të vitit ju kemi edhe në studio dhe të flasim më në detaje për krejt këtë punë dhe mbi gjitha për këtë monografi që konsideroj të jetë njëra prej gjërave më të rëndësishme që është bërë deri më sot për ta. Shumë faleminderit. Faleminderit shumë për ftesën. Ndër të tjera, kjo është koincidencë paksa. Po ne me 31 maj e kemi një premier, që është shfaqja një rrugë gjatë drejt natës, e Eugen O'Neill, edhe që ka qenë një për teksteve të preferuar të Aziz Istrëv. Nuk e kemi nisë me qëllim, po duket që edhe frymëzimi që e kemi pas dika nga ka shty të realizojmë edhe këtë tekst, edhe jemi shumë të lumtur që në skenë të Teatrit Kombëtar të Kosovës do të nskenohet edhe një vepër për herë të parë, e cila ka qenë një dëshirë e madhe dhe Istrëve Gollit me qenë pjesë në kodën dhe kalumë.